S'di çka u rrokëm me vllain tem, me atë vogli. Edhe i thash babës, thash, babë, thash, Zeqa, po halitët. Edhe baba jem tha, po, që ta he, tha, unë i kallzoj. U çu n'kom se e ka pas marak me tra grushta në krye, me trollava, dhe me t'i qitë men të venit. Edhe u çu baba jem me shku me zonë Zeqën me rraj. Kur avitet nga të Zeqës, hup, t'i bi grusht, Zeqa u konë problematxhi, bajke salta, fiu, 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 në zit hipke si majmon. Edhe baba jem, hop, t'i bi grusht, aj, tap, saltën bjen dy dur, kam përpjetë. Baba jem grushtin t'ia lyp kryet ku e ka kshyrë. Kryet s'pja sheh se kryet në tokë, ai po kshyrë nalt. Të kura zëmëtot baba jem. Zëmëtot çka u bo gjali kështu, thotë estagfirullah, estagfirullah, subhanallah, estagfirullah, subhanallah. Çka u bo gjali jem si e gjine kështu. Edhe të tot tu largu, të tot tu largu, u largu baba. Kur tap largohet baba jem, Zeqen, saltën tap në kom. Baba jem i hapë si, po ku e pa të kryet, bre? E kryet në tokë, kryet në tokë, se të bo saltë edhe, e kryet në tokë, e kom si çadra, ju kanë hapë, si që, e dikura baba jem u gëzue, a ku e pa të kryet, bre, tha që s'ta poshe. Edhe pshtoi Zeqa pa u rrej. Me salt pshtoi.